Informohuni me Zhurma TV, bëni subscribe për më shumë video. Ditë zie, ndahet nga jeta në moshën 35 vjeçare aktori i njohur i serialeve. Bota e artit është tronditur nga lajmi për ndarjen nga jeta të parakohshme të aktorit Michael Patrick, i cili u shua në moshën 35 vjeçare pas një beteje të gjatë me sëmundjen e neuroneve motorike. Lajmi i hidhur është bërë publik nga bashkëshortja e tij Naomi Sheehan përmes një postimi emocional në rrjetet sociale. Ajo shprehu dhimbjen e thellë për humbjen, duke theksuar se familjarët dhe miqtë janë të shkatërruar nga largimi i tij i parakohshëm. Gjithashtu, rikujtojmë se ai ishte një ndër aktorët më të njohur në serialet e ndryshme në Hollywood.